Greqia duhet të përfshihet më shumë për të hetuar pretendimet se po shtyn përsëri në Turqi azil kërkuesit, përfshir edhe fëmijët. Ishte ky mesazhi që dha komisionerja e BE-s për punët e brendshme Ilva Johansson gjatë një vizite në ishujt Samos dhe Lesbos. Agjencia e Kombeve të Bashkuara për Refugjatët UNHCR deklaron se ka marrë një numër në rritje raportesh muajit të fundit që sugjerojnë se azil kërkuesit, të cilët sapo kanë mbërritur në tokën greke, janë kthyer mbrapsht në Turqi ose kanë mbetur në det. Unë jam shumë shqetësuar për raportin e UNHCR-s, e ka disa raste specifike që mendoj se duhet monitorohen më afër. U shpreh Johansson gjatë një konference në Lisbon, duke kërkuar që autoritetet greke të marrin më shumë masa kur bëhet fjalë për raste të tilla. Ministri grek i imigracionit gjatë konferencës së përbashkët mohoi me fortë që rrohet bregdetare greke të kenë qenë të përfshira në të tilla raste, duke theksuar se vendi i përmbaj ligjet evropiane dhe ndërkombëtar. Ministri nënvizoi se hetimet e pavarura përfshir gjyqësorin grek dhe agjencinë kufitare të BE-s Frontex nuk kishin gjetur asnjë shkelje. Turqia ka akuzuar vazhdimisht autoritetet kufitare greke për shkeljen e drejtave të njeriut, duke abuzuar dhe prekur anijet e migrantëve në Egje, akuza që Athina i ka mohuar. Të hënën, qindra banorë të Lesbos zhvilluan një demonstratë në ishull gjatë vizitës së Johansson, duke mbajtur një banderol ku shkruhej: "Asnjë strukturë në ishull, Evropa të marr përgjegjësinë." Komisionerja e BE-s, e cila vizitoi vendet ku ndërtohen qendrat e reja të pritjes, u shpreh se ka patur një mungesë të politikave kohezive evropiane të emigracionit në 6 vitet e fundit, duke shtuar presionin mbi shtete të tilla si Greqia. Në vitin 2015, Greqia dhe Lesbos në veçantë ishin në vijën e parë të krizës së refugjatëve në Evropë, me gati 1 milion njerëz që mbërrinin me anije nga Turqia.